blesh tash. Sort, bosh, zagor, zagor, zagor. Çka punë, çka punë. E ku blesh tash mini morka, po ish zdi që ai ky budall, po tu të kes, dëgjoj. Unë. Se më. Bam, lepet ti. Piu, pish pije. Çish bam, piu. Edhe hiç zdi që mi morë rësh. Çish, ku bëj unë lavosh, ti do më ku po tutet veti. Po ik. Po ik, po ik, pish pije. Po sa zeu. Dije mi bon. Mini morka kum ble. Mini morka lele. Ja, po ti apo se unë. Se mum ka pa vaki vet, para 3 ditë jam kontra nis një dorsëm. Po. Para mendëm u ka dorsë në morën tip lumbin me vetë dhe shlemin. Po. Bum, bum, brrr, trrr, amu, të gjusë amu ishin. Berë që e drenit në dorësëm, kë këmë pësu në vend që mo, paq, mo s'ke me po kik mo. Ua. Ja ti i be. Berë që e atje dhe mësuet, mo nuk i be lavoqke. Ku shko dorësëm tash mëre? Që gjë në ku që ko dorësëm, mëre që e të ku knyën e këcine, gjesit me lavoqka, si se në shokurma se tëtë mo. Ja shok jam. Përshëndes, më të mira. Se të ishe se këtë batisht batalosh, ti ta ma të gjush këtë ti, nuk nga mas lepro. Kalash mirë, hajt, më të mira. Ndorsëm. Vë, Shabana! Ha! Ta halo me Zagori, ja? Kur nuk e kam një një shi, ka i. Që të gjithë me toke me e qa. Ozë këtë me preka hanë kë? Ja. Avona! Ja, ja, e zërë këtë ljubë nuk o. Qëshia, e mirë, apë ljubë dhe qa këtë mund. Këtë ratë mirë, familje vetë. Që abonë më Zagori? Ej, që abonë më Zagori? A kiko të thashtë? Abonë në Esana? Tu e kesh. A ne? Pa që e Zagori me menë këj ndorësëm për përtje, jë normal? Që e që ndorësëm normal? Për mi mësu, që thashtë në që pëthava për mi? E ku mësu? Po? E ku mësu atë të rak, e ku më lidhë mi disdisit, ato qika gra. Po? Atje ba, ko këte, këj këshirë, ata kërësit, këta këte. Po, a ne? Ku i mshku pas dy ditë në malë. Po? Që këj Zagori jam, si ku mësu, bam, më shkja ka një... Këte e ke, se më ka me të servisit dhe një muzikë mi jam sëmë dhe më kësi zënë tesh me ta.